post moshës së shtyrë prej 84 vjetësh, arsye më e madhe për respektin që i bëhet Çamile Rexhës është fakti se ajo është nënë një ish-luftëtar i fortë zoti. E kujtimet për djalin asaj nga e premta do t'i vinë në mendje sa herë që viziton parkun përballë objektit të komunës në Prizren. Këtu e Krem Rexhës të njohur si komandant Drini që u vra në vitin 2000 para shtëpisë së tij, i u ngrit një memorial. Post qytetarëve pushtetarëve për të përuruar veprën erdhën edhe bashkëluftëtarët e të ndjerit. I pari Prizrenit Mytaher Haskuka e çmoi lart kontributin e Drinit për liri. Komandant Drini është një simbol i luftës së UÇK-s, me guximin, me atë dashurinë, me respektin ndaj njerëzve, me dijen e tij, me edukatën e tij. Rëndësinë e organizimit luftarak që bëri komandanti, sidomos në këto anë, e tregoi një përfaqësues i veteranëve. Me ardhin e komandantit në këtë zonë, mobilizimi i popullatës ishte i madh, dhe se ishte një vendosur një strukturë komanduese që ishte bërë një ushtri e rregullt dhe me një moral shumë të fortë. Për të u thurën edhe vargje. Çdo ditë kur shkoj në shkollë, takoj bustin tënd, dhe disi më e bën obsesion, dhe të shoh kudo. I gëzuar për projektin u shpreh djali të ndjerit që bart emrin e babait. Qasti e shumë pritur erdhe, komandante erdhe në mesin tonë. Ky memorial është një nder dhe një respekt ndaj veprës e komandant Drinit. Ky vullau i tij Drini, së bashku me të tjerë, më pas i hoqën mbulesën memorialit. Këtu është gdhendur edhe historiku i komandantit që nxiti kurrështjen e këtyre voglushëve.